Kamen Belmont. Mola, Lia. Mola, daje zavali do Lia, to sport. Ну, вот, где-то форма альтернативы просто. Na tkoj rašu caj sato, jel vete? Vunde vune ka dalje, ne vune vune ka dalje. Ale do duhet që... Filo? Gati jemi. Atëherë krenar që jam këtu në një supermarje jashtë zakonisht sukseshme. Tek vëndi që quhet Luadhi Qelos, është krijuar ferma Agrofarm, e cila është një krenari kombëtare. Ky vend, i mrekullueshëm siç duket këtu. Po të vijmin këtu para, themi jo më shumë se një viti përpara, do ta shikonim një dierrin dhe tashmë është kthyer në një parajsë vërtet, pasi janë kryer punime të jashtëzakonshme për sistemimin e tokave, për nivelimin e tyre, janë bërë shpime për hapjen e 6 pusëve, për të garantuar ujitje të vazhdueshme dhe njëkohësisht po bën edhe qarkullimi i kulturave bujqësore. Natyrisht vizioni që sipërmarrësi miku im Geni ka është shumë ambicioz. Natyrisht po bën konsolidimin dhe pasurimin e tokave, duke bërë dhe qarkullimin e kulturave, ka mbjell me patale, ka mbjell me grur, ka mbjell pemtari, me mira rrënjë qershi dhe frutikultur. Dhe ajo që synon është që ta specializoj fermën si një fermë agroturistike, duke bërë një diversifikim të kulturave, ku do së ndoj padyshim pemtaria, do së ndoj qershia, molla, vreshtaria, sigurisht do të alternoj natyrisht edhe me prodhim mjalti bio, do të fusë natyrisht edhe blektori, bashtim pulash dhe shumë kulturat të tjera që synon që këtë fermë pasaj të lidhë me aktivitetin turistik. Kjo është e vendosur në një pozicion shumë bukur strategjik, është një bukuri natyrore në vetvete, po ndodhet edhe pranë liçenit të Pogradecit. Dhe ideja është që gjithë prodhimet e kësaj ferme do të jenë pjesë e një oferte agroturistike, dhe sigurisht edhe supermarketet elitare të Tiranës do të furnizohen me produkte nga kjo fermë, e cila pse jo do të shkojë drejt standardizimit dhe certifikimit edhe si një fermë bio, për ta kthyer këtë në një fermë elitare, të një prodhimi të integruar, të diversifikuar, konkurues dhe atraktiv për turizmin. Për mua kjo është maja e diamantit të agroturizmit shqiptar, por për të gjykuar do të presim sigurisht edhe një 2-3 vite për të shpalosur kjo fermë gjithë potencialin e saj, por ajo që ka ndodhur në një kohë të shkurtër më bën shumë optimist që në një kohë rekord është arritur një diçka e pamenduar më përpara. Dëshiroj të përgëzoj Genin sipërmarrësin i cili ka pasur në radhë parë guximin e kuraj, se pa guximin e kuraj ka qenë komplet e pamundur. Ne i jemi ndodhur pranë, do t'i ndodhemi gjithmonë pranë, duke ndihmuar me aq sa do kemi mundësi, me fonde të mbështetjes, qoftë me programet e subvencioneve kombëtare, qoftë edhe me subvencionet e Bashkimit Evropian. Por kryesore është vizioni, i cili është imaterializuar në këtë sipërmarrje dhe që synon të shkojë aty ku realisht synohet shkohet në krijimin e një profili agro turizëm të kësaj ferme. Për gëzime, nuk kam që të më tepër, do të vi këtu edhe, jo vetëm si ministër bujqësie, por edhe thjesht edhe se dhe unë si një turist, ndi një kënaqësi, ku shikoj të materializuar një nga vizionet dhe një nga objektivat e Ministrisë së Bujqësisë, promovimin e fermave të mëdha agroturistike. Filla. Falenderoj në të parë ministrin Panariti për ardhjen këtu në punën tonë. Vërtet është një projekt i madh dhe ne kemi ndjerë mbështetjen e Ministrisë së Bujqësisë në drejtimin e ministrit Panariti. Vetë territori këtu ka qenë i lënë mbas dore sepse nuk ka qenë i punuar, ka qenë i punuar pjesë-pjesë dhe i punuar keq, gjë që më shumë ka shkaktuar anomali.
se sa ka shkaktuar një rregullsi në sipërfaqe dhe në punimin e tokës. Ne kemi filluar, kemi përcaktuar parcelat, kemi bërë kanalizimet e kullimit. Njëkohësisht kemi bërë edhe riqarkullimin e kulturave, që ky është viti i parë ku neve jemi futur në këtë lloj aktiviteti. Është një sipërfaqe e madhe, është një sipërfaqe e konsiderueshme dhe është një sipërmarrje e madhe. Besoj se do t'ja dalim. Çfarë kulturash? Kulturat që ne këtu kemi mbjell janë premtari, kanë të bëjnë me qershin dhe lajthin për momentin. Kemi mbjell dhe kumbla dhe dardha. Ndërsa kulturat e tjera që janë të lashta është grur, elb, patate, fasule kemi mbjell. Misër po mbjellim në këtë moment, vetë janë tokat ande që po frezohen. Kemi bërë një investim të madhë në për makineri, në për agregate. Njëkohësisht tashmë jemi duke nxjerr lejet për të krijuar dhe magazinat, sepse si vjet mendoj që ne duhet të kemi një sasi prodhimi dhe është pikërisht dhe është e domosdoshme që ne të kemi magazinim. Falenderojmë edhe një herë zotin ministër, edhe uroj që të kemi zhvillime në të mëtejshme. Jemi dhe përgëzoj dhe të falenderoj shumë edhe që ne gjithëshim punë pranë sa e që vimë dhe të shqetësojmë nga në njërë. Jo, asë. Por, ne dhe në kesh pranë edhe në mështetë në arshme për të rikë.